General Motors ka një synim ambicios që pas 14 vjetësh të prodhoj vetëm makina elektrike, përfshi SUV dhe kamion të vegjel, dhe 5 vite më vonë të bëhet një kompani që eliminon ndotje nga karboni. Our vision for the future. Vizioni ynë për të ardhmen është një botë pa aksidente, pa ndotje dhe trafik. Kjo do thot ulje e varësisë nga karburantet fosile dhe zvoglimi ndotjeve nga dioksidi karboni që po ngrojnë planetin. General Motors hyri në vitin 2010 në tregun e gjelbër me makinën hibride me benzinë dhe bateri Chevy Volt. Por në vitin 2019, GM doli në krah të administratës Trump për të luftuar standardet e rrepta të ndotjes të miratura nga Kalifornia dhe të ndjekura nga 12 shtetet e tjera. Në administratën Biden, trajektoria po zhvendoset, thot profesori i biznesit Martin Zimmerman, i cili ka qenë kryeekonomist dhe nën presidenti i grupit Ford. So I think what's happening here. Po shohim një ripozicionim të General Motors dhe sigurisht që po përshtat politikën dhe vizionin e saj në përputhje me synimet të administratës Biden. The Biden administration is going. Industria ka ecur në të njëjtin drejtim, por me hapa të ngadalt. Kompania Tesla ka provuar se makinat elektrike mund të tërheqin konsumatorët. Analistët thonë se tregu amerikan mbetet i vogël. Our EV market is only Tregu i makinave elektrike aktualisht është vetëm 2%. Tregu i makinave elektrike në Evropë, tre muajin e fundit, arriti në 10%. Në Kinë, makinat elektrike zënë më shumë se 5% të tregut, por në Norvegji ato zënë më shumë se 50%. Amerikanëve pëlqejnë makinat e mëdha të cilat harxojnë shumë karburant dhe sjellin fitime të larta për prodhuesit. Last year 70% Vitin e shkuar, 70% e automjeteve të shitura ishin makinat e larta ose kamion. Që të shiten, makinat elektrike duhet të prodhojnë këto lloj tipesh. Por sfida është se fitimet do të jenë të vogla në prodhimin e kamionëve dhe makinave të larta. Megjithatë, GM do të nxjerrë në shitje këtë vit një SUV elektrike të tipit Hummer dhe do të zgjerojë ofertat deri në fund të dekadës. Problem tjetër është dëshmimi i lartë i baterive. Ekziston një prirje që kosta e baterisë është duke ulur me shpejtësi. Sikur se kemi parë me kompanin Tesla, po rritet edhe kilometrazhi që përshkrohet me një karikim të baterisë. Stacionet e karikimit janë të pakta, kryesisht kur flitet për udhëtimet e gjata. Një studim nga JD Power tregon se kjo është shqetësuese për pronarët e makinave elektrike. Ka gjasa që do të duhet ndihma e qeverisë për të kapërcyer këtë problem. Konsumatorët nuk do të blejnë makina elektrike nëse nuk ka kudo stacione për rimbushjen e baterive. Nga ana tjetër, njerëzit nuk duan të investojnë në stacione karikimi nëse nuk ka automjete elektrike të mjaftueshme. Stimuj qeveritar, rritja kërkesës, përmirësimi i teknologjisë, përhapja infrastrukturës dhe rënja çmimit janë të gjitha këto pjesë të ekuacionit para se makinat elektrike të mund të dominojnë tregun.